Mirëseerdhët, nderuar teleshikues në këtë hapësirë tjetër të Vila 24, ku do të flasim për tre pika kryesore, të cilat e bëjnë diferencën nga ditët e tjera, siç është arredimi i shtëpisë në këtë mbrëmje festash, në mbrëmjen e ndërimit të viteve, veshja, tualeti, grimi, të gjitha që bëjnë diferencën e ditëve të tjera të vitit. Për të qenë shkëlqyes atë ditë, le të themi për të qenë ndryshe, më të bukur, të ndihemi të kënaqur me pamjen tonë, të kënaqur me hapësirën dhe atmosferën që krijojmë qoftë në shtëpitë tona ku kemi vendosur të kalojmë mbrëmjen e ndërimit të viteve, qoftë edhe në ambientet të tjera. Pra si duhet të stilohemi, si duhet të vishemi, edhe cilat janë tendencat në fakt të këtij viti, të 2014-s. Kam të ftuar Ardi Borovën. Parukier, stilist flokësh, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Për të na dhënë këshillat e duhura në fakt, na duhen një ditë para ndanatës së ndërimit të viteve. Në fakt, fatmirësisht apo fatkeqësisht, në përgjithësisht femrat shqiptare kanë filluar të kategorizojnë një çik mënyrën e se si mund të organizohen për atë natë. Kushtojnë më shumë rëndësi, le të themi. Ti kushtojnë më shumë rëndësi, kanë lënë pak më tepër hapësirë vetes, pra kanë filluar, ndryshe nga një herë një kohë, ku më kujtohet që kam qenë i vogël që fillonin larjet e dyrve të shkallëve që javë përpara. Dhe kur vitet dita, domethënë nata, që na gjeti deri në bar. Kjo ishte më e rëndësishme se sa stilimi, modelimi, i cili lihej shumë ai gjysmëmosh i fundit. Po. Tash njerëzit vjet re që ndoshta një javë apo 10 ditë përpara vinë, kurojnë ngjyrën, flokët, vetullën, lëkurën, duart dhe mundohen të marrin një këshill, një sugjerim që dhe ne do ja japim sot. Që i shkon për shtatë ditës. Mirë, vazhdo me prezantimin e panelit dhe më pas do t'i shpjegoj me detaje sepse duam shumë këshilla. Patjetër. Kilda Marke, arkitekte, përshëndetje. Atmosfera që krijohet në shtëpi është shumë e rëndësishme. Përshëndetje. Do të kemi një tendencë tjetër, ngjyrat e kuqja duhet të mbizotëroj tek tryeza, qirind, Është vërtet që dekoruset në ambient janë të rëndësishëm tani për fund vit dhe për festat që kemi pranë. I japin një atmosferë të ndryshme ambientit, por unë do të isha e mendimit dhe sugjeroj për të gjithë persona që akoma janë duke sistemuar ato çastet e fundit për gatitjet finale. Duke përzgjedhur, le të themi. Përzgjedhur elementët dekorues. Duhet thjesht të përzgjedhin ata në varësi të elementeve që kanë në interier. Asnjëherë, domethënë të mos i kenë të shkëputura. Në momentin që bën një blerje, gjithmonë duhet menduar po ku do ta vendos, me çfarë do ta lidh këtë element, ose në të kundërt, në momentin që ndodhemi në shtëpi, le të shikojmë vendin ku duam të fokusohemi dhe aty të përshtasim çfarë do t'i shkonte. Pra në dy këndvështime të ndryshme. Por tendenca e këtij viti, në fakt u fut që vitin e kaluar, ishte ai element që më bëri përshtypje, ishte ngjyra e boqellit. Qelli. Po, e rregull, që mos i zbulojmë të gjitha në fillim, që të flasim edhe që të japim edhe disa këshilla për më vonë, megjithëse të prezantojmë edhe të ftuarën tonë tjetër, Elda Laze, drejtore revistës Gracia, kemi patur mundësi ta kemi të ftuar edhe një herë tjetër në Vila 24. Përshëndetje Elda, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Ku gjejmë modën dhe aktualitetin, ndërkohë tek numri i revistës që është në treg, ne gjejmë dhe tendencën e veshjes, apo jo? Se çfarë duhet të veshim, le të themi, qoftë në mbrëmjen e ndërimit të viteve, qoftë edhe në mbrëmjet të tjera të organizuara në ditët e para të vitit? Në fakt, ne nuk është se kemi trajtuar në mënyrë kaq specifike mbrëmjen e vitit të ri, se çfarë duhet të veshin apo cilat janë tendencat. Te revista Gracia, sigurisht kemi përfshirë shkrime të cilat flasin për dhuratat ideale, për vitin e ri, për fëmijët, për partnerin, për partneren, e tjerë. Sa i takon veshjes, që duhet veshim atë natë, sigurisht duhet të mbizotërojnë mund, do më thënë është një nga netët e vetme, të cilat unë mund t'i them po, gurve, egzagjerimeve të shkëlqimit, këto janë. Do më thënë, qofse mund të vishesh me një fustan, me gur, me shkëlqim, është okej. Vetëm për këtë mbrëmje, personalisht nuk do t'ja këshilloja. Për ditët e tjera, le të themi se është një natë ku mund të egzagjerohet. Po, po. Është një mbrëmje ku mund të egzagjerohet, qoftë me make-upin, qoftë me veshjet, qoftë me takat shumë të larta. Nuk është e thënë të jesh shumë ekstravagante për mbrëmje, për shembull, megjithatë lejohet edhe ekstravaganca, kjo varet sigurisht nga personaliteti, nga shijet, nga tipi i personit etj. Etj. Ka mundësi pa fund, ka ide pa fund, ka kombinime pa fund, ka veshjet minutës fundit, sepse ka dhe nga ata që mund të jenë edhe gjatë ditës. Po, mund të jenë gjatë ditës në punë edhe duhet në patjetër të shkojnë në mbrëmje, po s'kan kohë të shkojnë në shtëpi të veshin një veshje tjetër.
Po, mua më ndodh shpesh, për shkak unë jam personi ideal që punoj gjithë ditën dhe mund të dal edhe ndonjë mbrëmje apo mund të jem e ftuar diku në një event etj. Ku do më duhet, domethënë të jem shumë praktike. Pra që në mëngjes, që në momentin që unë dal nga shtëpia, duhet ta mendoj mirë veshjen. Çfarë do të thonë kjo? Do të thonë të marrësh edhe një palë taka të larta me vete, për të mos, sepse nëse një person punon shumë gjatë ditës, e ka shumë vështirë të rri në majtë të takave dhe të bëjë ato punë të tjera. Por një paltaka me vete nuk i bëjnë dëm askujt. Ndërkohë veshja mund të gjyra e kuqe do jetë ajo që do personifikojë le të themi festën apo ka ikur tashmë tendenca vitit. Shikon gjyra e kuqe. Të po më kujtohet edhe një këngë e Adrian Gazës tash. Ngjyra e kuqe është si ngjyra e zezë. Domethënë do jetë klasike. Ngjyra e kuqe është për mbrëmje, është ngjyrë ideale, kuqe Valentino, por edhe tonalitetet të ngjyrës kuqe, që mund të jenë personalisht unë pëlqej ngjyrën është një si qershi. Nuk është tamam e kuqe, por një pak në vishnje apo jo. Në një vishnje, po në një vishnje e lehtë, le të themi e këndshme, mes rozës edhe është këto kombinimet, këto ngjyra që quhen ngjyra të pista edhe në terminologji, po, quhen ngjyra të pista sepse nuk janë përzierje ngjyrash. Personalisht mua m'pëlqen shumë. Ngjyra e kuqe do jetë. Unë gjithmonë jam për ngjyrën e zezë, ndërkohë edhe e bardha është sugjerohet shumë për mbrëmje, pra të rrim të këto ngjyrat klasike. Nuk i këshilloj ngjyra neon, pavarësisht se neoni, pinku, këtë vit është një tendencë shumë e fortë për veshjet e mbrëmjeve. Me gjitha të, gjithë se cili e gjem veten tek ngjyra që i përshtatet, qoftë me personalitetin, me ngjyrën e fytyrës. Kështu që ka variante pafund, pafund. Meqense ngjyra e kuqe tashmë mund të ose të eliminohet ose të zbutet, si do të jetë tendenca në shtëpitë tona? Nëse kemi vendosur ta festojmë natën e ndryrimit të viteve në shtëpitë tona, zbukurimi i tavolinës, mbulesa, qoftë edhe divanët, qoftë edhe elementët dekorues që duhet të mbizotërojnë atë natë, qoftë qirind e gjithçka tjetër. Tendenca çfarë mund të bëjnë njerëzit për të areduar në ambientet e tyre dekorimet, është që me pak elemente dhe me pak fantazi, me pak kreacion, ata mund të bëjnë thjesht një ndryshim, mund të japin një pamje tjetër. Për shembull, tek tavolina sigurisht qirind apo edhe elementët natyral, siç mund të jetë një boçë pishe, që është simbolike. Simbolik e festës. I japin ngjyrat që duhen festive. Ose në pjesën e karikës për shembull, varet edhe nga karikja, specifikisht mund të bëhet një fjongo nga mbrapa, një lidhje e kuqe, apo një mund të vendoset, ose tek dritaret janë ato kurorat, po këto kurorat mund të jenë të ndryshme. Tipike janë jeshilet, por që baza, dhe pastaj ajo dekorohet si pas ngjyrave që mund të fusësh vetë aksesor. Por, unë duat të apërshtas, dhe me thënë, duat më tepër të vëtheksin tek pema e vitit ri, e cila është ajo që është më kryesorja dhe që nuk mungon në asnjë shtëpi. Që është bërë, besoj që në datë 6 dhjetor, si që është edhe tradita. Ose zakoni. Të mos jetë e rënduar, të mos jetë e mbushur pa limit me kolore pa fund, duke mbushur me të gjitha kujtimet të gjithë viteve. Çfarë ti bëjmë ato zbukurimet? Jam dakord, por mund t'i japim dhe një pamje të re. Pse ti jetë gjithmonë po e njëjta pemë? Kemi nevojë për variacion, shpeshherë kërkojmë të diçka ndryshe. Një I vendet e flokët, po? Ske e fënke pema, i vendet e flokët. Ose bazamenti do thoja. Nëse është tendencë, po? Bazamenti do thoja, gjithmonë duhet trajtuar edhe ajo është pjesë rëndësishme e pemës. Aty, shpeshherë, ne lëmë ndonjëherë ka persona që ne lëmë janë të pavëmend shumë në atë pjesë. Pjesën poshtë, që mund të vendosin dhurata ose pak pambuke dhe ose dhe lodra ose dhe figura të tjera ka plot. Drita atë. Sa om li ka dal muhabetit se ke ide sa om. Në fakt pemët vinë të dëndura si tendencë, por në tonalitete jo të ngarkuara. Pra të rinë brenda tonalitetit.
Megjithatë, gjithçka lidhet edhe me financat, me kushtet financiare. Qoftë edhe në arredimin e shtëpisë që ju that, ose atmosferën që mund të krijojmë, qoftë bredhi, qoftë edhe te veshja që tha Elda, duhet marrim parasysh edhe këtë fakt apo jo? Apo është fund vite dhe nuk pyesim më për shpenzime tani? Ja, s'na do mendja. Gjithmonë pyesim. Veçanërisht në këtë kohë. Tash kush ka shku derte pema, po? Kjo është e vërtet, por edhe me pak para mund të realizojmë gjëra të bukura. Nuk është kreativ. Mjafton të jemi kreativ. Një element nuk është të thënë që duhet të jetë patjetër luksoz që ti përshtatet dhe të dali vërtet bukur, mjafton të jetë i përshtatur si çduhet. Pastaj elementi luksoz bëhet nëse është material ekologjik apo është material jo ekologjik, pra ka të bëjë materiali cilësia nëse është po patjetër që bën diferencë. Kjo bën diferencë. Ardi tek flokët të kapura, duam disa këshilla tashmë apo varet si gjithmonë nga personaliteti, siç tha dhe Elda, tipi i personit, fytyra, ngjyra, veshja. Personaliteti është e padiskutueshme, është që është një ndër raportet kryesore që një stilist duhet të ketë parasysh momentin që do ndërtojë një stil caktuar. Janë disa komponente që të ndihmojnë gjatë gjithë bashkëbisedimi. E para që ku do të organizohet festa, ose ku mendon personi të shkojë. E dyta çfarë do të veshë dhe kush është tipi dhe karakteri i tij, çfarë ai përfaqëson vetvete. Dhe realisht për dënca idera, në qofë se dikush kërkon të ketë një natë romantike, të këndshme, mjafton disa onde të shtrira, që quen ndryshe, me pak volum, gjysëm të kapura, ose gjitha të lëshuara, në një anë ose në mes, pak buz kuq, do të bënte goxha sensuale, atë mbrëmja të darkë. Me një fustan, për shumbull, ngjyrë të zezë, si që tha dhe Elda, me një fustan ose... me... Shumë të bëjmë të ndërthurim pak me stilin e... Lukure, do thoja. Me element lukure. Lukura është shumë në mod. Lukura është shumë në mod. Unë personalisht do doja tek make-upi, pavarësisht që duhet të egzagjerohet, po të egzagjerohet me mas. Do më thënë, personalisht, që ose dhe kapja e flotë. Këtë buzët apo sytë më shumë të këmi kapi? Kjo është shumë e vjetër historia, që relativisht një nga elementet duhet godasi, se pastaj bëhemi si ato pemët e ngarkume, që zdim se ku ti qëjmë. Pra, o flitet me antë syrit, o flitet me antë buzës. Pra, ngjyrat të cilën e do zjedhim për të konturuar dhe për të feksuar portretin, për të bërë atë më interesant dhe më të shikushëm, o do tjetë buza, ose do tjetë syri. Kjo nuk do të thotë që o do vim të kuqin pa tjetër oke buza oke syri, po do nëzjedhim një element, pra syri o do zmadhohet, do konturohet, do i bëhet peneli, rimeli, akoma i madhe, dhe buza do jetë transparente, një ngjyre butë, soft, dhe pastaj aty hynë edhe elementi se si është prerja e fustanit, apo e këmishës, e bluzës që ti do veshësh, dhe si ndërlidhet ajo pastaj te pjesa tjetër e flokëve. Unë do thoja diçka pak me ngjyrat, ka vite që ne shohim pemë të bardha me dekorime blu, apo pemë blu me dekorime të bardha, pa u larguar kur nga klasikja jeshilja me të kuqen. Të që i baba gjyshi dihet është i kuq me të bardhë. Këtë se e qdo të, bëjtë qatë duash, ti fut gjithë elementet qatë të duash, është një gjë që ajo e kuqa e shkret do lidhet, sepse është një ngjyrë e cila është ngjyrë ndezur, e ngrohtë, transmeton ngrohtësi, familiaritet, pra ka disa gjëra. Është atmosferën më bukur, le të them. Dhe nga mënyra e perceptimit që ne kemi lidhje me ngjyrat. Make-upi nuk diskutohet, që përderisa nëse do dalësh mbas orës 12, duhet të jetë një make-up i cili e kërkon patjetër tonin e fortë tek syri. Tani mos themi që të bëjmë bakrin apo kafen me të verdhë, sepse është një ngjyrë e cila nata e ha. Të pak në kërkon drita. Në darkën që do kemi shtruar, të pak në të luem vetëm sytë edhe buzët i lëmë në darkat familjare, me i kapi i tepër, në darkat familjare, pak të në flasim për familje tradicionale tona, me i kapi i tepër është një qikë exagerim, jashtë kushteve të dhomave, ku di unë mondane, 5 me 6, që nuk pare janë Shqipëri. Ma do mund dhe që ne po flasim për mbrëmje, dhe më thëmë që bëhet fjalë që të dalim jashtë në një darka, në restorante. Në mbrëmja fillon dhe që në kushtet e shtëpisë. Po, në kushtet e shtëpisë, darkën e me pijame, jam shumë rata, shumë. Edhe nëse do përmë në shqyqyrë zotin, që s'kemi shumë nga këto që janë darkën me pijame, se s'do vitin e jetë në krife pastaj. Nese, ideja është ajo që the, që nese mund të nisi në një darkë familjare, pasaj vishesh, bësh gati dhe do dalësh. Kur aty them që në qoftë se hije drita që luhen me syrin tek pjesa e tonaliteteve të panelit apo të lapsit, kafe ose të zi, që përdoren brenda, poshtë ose mbi sy,
merr emailin, do të ishin mëset mjaftueshme për të identifikuar dhe për të konturuar një sy i cili mund të ketë ose jo defekte, pavarësisht nga kjo, me një shoqërim të një buze të lehtë. Nëse do ekzagjeronim tek buzët, pra do zgjidhim një ngjyrë, një të kuqe të fortë, s'po duhet të thënë emrin e kompanive që e përdorim, atëherë syri duhet të ishte thjesht i konturuar lehtë, me një email do ishte mëse e mjaftueshme. Nëse flokët duhet jenë të kapura apo të leshuara, kjo ka të bëjë shumë pasaj me ato që tham tipin, portretin, dinamikën. Jo detyrimisht gjithmonë flokët e ngritura lartë presupozojnë që ti do shkosh në një mbrëmje festive. Mjafton që ato të kenë një stil specifik, një mënyrë e cila me vizën diagonale në mes ose në anë bën ato që e lidh pjesën e fustanit tënë si simetri ose asimetri. Pra më tepër vije tre një kombinimin dhe lidhje së gjërave, se sa një veçanti që temi unë duhet jemi me kaqurele apo me drejta. Duhet i kap lart apo t'i ul poshtë. Në këto ditë po, Kilda? Unë kam përshtypjen që besoj rregullimet i përshtaten personalisht çdo personi dhe ka të bëj, siç po thonë dhe Ardi, që jam personale, nuk mund t'japësh një formulë kaqurela apo të drejta, duke parë karakterin e personit, duke parë bëhet përshtatja, se pak a shumë mund të jetë tip sportiv. Rregullat e kombinimit dhe estetikën që po flasin që na bashkon të treve këtu në panel, është pikërisht këto gjetje e këtyre raporteve dhe mos kalimi i masës, do të thënë përshtatshmëria. Dhe siç po flisnim pastaj po kaloj në një gjë tjetër tek ambientet, më vjen ndërmend Oxhaku, që është edhe elementi simbolik i ngrohtësisë së dimrit. Dhe aty në fakt, për gjithë ata që kanë një oxhak, dekorimi duhet vidhe aty në atë pjesë. Plot raste ka, kur dekorohet pjesa e varet nga tipi i oxhakut, se ka të modeleve të ndryshme, ka këndore, ballore. Dhe duhet bëhet një aredim i një konturus i tij, dhe ai duhet marrë ato ngjyrat festive të natës. Të paktën ngjyra duhet të mungojmë, qenëse nëse do jeti ndezur dritat sikur. Zakonisht bëhet me një bredh që kalon rreth e qarkë këtij. Elemente dekorues që janë tipike. Tipike festive. Qoftë ato ja i bredhi me boçet? Me boçet patjetër, varet pastaj që mund të vendosësh edhe aksesor të tjerë, të cilët dalin si formë xixësh. E kuptoj. Xixat në fakt janë në mod, janë tendencë këtë. Floriri, ngjyra e floririt është vetëm është tendencë forte e këtij sezoni dimri, dhjesht dimër. Bëhet kombinimi, unë kam varë shumë sfilata dhe më ka pëlqyer shumë kombinimet e ngjyrave të floririt me ngjyra të forta neon. Është e çuditshme se si mund të kombinojnë këto edhe në dimër, por shkojnë jashtëzakonisht shumë. I kam parë në shumë sfilata mode, janë veshjet përshtatshme edhe për mbrëmje festive, madje po futem edhe te pjesa e Ardit këtu te make-upi që nuk e përmendëm. Floriri, gjyrat e floririt në sy, janë shumë tendencë për dhe këshillohen shumë për mbrëmjet e vitit të ri, domethënë xixa edhe në sy. Por nëse kemi xixa në veshje në sy, besoj se aksesorët do të shkëmbojnë. Shikoj, mbrëmja e vitit të ri është një mbrëmje ku tolerohen ekzagjerimet. Domethënë pa diskutim deri në një farmace, por në qoftë se unë them një make-up i fort, atëherë do rish shumë thjesht dhe do rish me mat në pjesën e veshjes. Me ngjyra mat dhe me forma shumë të thjeshta. Thjeshta, por kjo nuk do të thotë që nuk janë të sofistikuara edhe shik. Në qoftë se pastaj përdorim shumë e ekzagjerojmë me xixa, me ngjyra të forta në veshje, atëherë pa diskutim që te pjesa e lartë dhe tek stilimi i flokëve dhe make-upi ai duhet të jetë i thjeshtë dhe sa më natyral. Duhet bërë gjithmonë një lloj ekuilibrimi. Gjithmonë, në qoftë se ekzagjerohet në një pjesë, kam përshtypjen që kjo është një formulë për gjithçka në jetë, jo vetëm për make-up e për veshje. Në qoftë se theksojmë edhem theksin tek veshja, dorim thjesht në kapje, në stilim flokësh, në make-up. Në qoftë se pasaj ekzagjerimi na vjen në make-up, në portret, atëherë normalisht duhet bëjmë një lloj ekuilibrimi me veshjen dhe me këpucët. Ardi, këto ditë janë të ngarkuar në fakt për sallonet. Janë zhvilluar ndoshta edhe po mund të jenë ndonjë ditë në sot me mbrëmjet e punës. Fluksi është i madh, por çfarë kërkojnë vetë
femrat kryesisht. Dhe meshkujt sa të vëmendshëm jam për të për paraqitjet flasim edhe pak për tendencën e veshjeve maskullore. Shiko, ideja është që relativisht momenti i fundit, dita e fundit është ajo dita finale ku le të themi ti ke krijuar tashmë një njohje, një lloj lidhje me klientin. Dhe e di pak a shumë natyrën, tipin, ose e ke diskutuar ku të shkoj, qa do bëj, do i ki jashtë Tirane, do jetë në Tiranë. Dhe në bazë të këtyre, kuptohet, gjëja kryesore që unë nisem për të gjithë pjesës stil, tendencë, mod, është pjesa ajo e shkreta naturale që i themi ne, pra gjëja të vi naturale, ëmbël, e përshtatur në portret dhe në tip dhe në karakter. Në qovë se nuk njef mirë këto element, nuk mundesh kursesi të bësh një portret i cili do të kaloj një mbrëmje të këndshme dhe do të ndihet mirë gjatë gjithë kohës që do ketë me ato flokët. Është sensi modernist, po praktik në rakt parë të gjërave që do të themi. Është kërkesë e tyre, apo juve ja sugjeroni gjithmonë? Shiko, shpesh herë ndodhë, duhet të ketë një lloj mirëkuptimi, në sensin ta dëgjosh me vëmendje, cilat janë dëshirat, dhe profesionalisht në mund të realizosh me anë të asaj që ti mund të ndërtosh dhe të bësh, brenda dëshirave që ka personi, ti sjellësh atë formatin vetë. Kjo do të thosha unë ishte, do t'jetë idealja më e mirë, sepse po e përmëndim këtu, specialistët janë pikërisht për këtë që të mos bëjnë gabimet të tila, sepse sot tregu ka shumë dhe ofron jashtëzakonisht. Sot mund të shikosh fustane të cilat vishen pas një lloj lidhje me mënyrën se si stilohen flokët, si bëhet tualeti, apo si vishet këpuca ose sandalja. Të vjen çudi, sepse me veten tënde, për ne që kemi vite që merremi me këtë punë, themi, si ka mundësi që nuk e shikon që ka një moslidhje të qoftë të ngjyrave ose të formave gjeometrike të paktën, se janë dy elementë, por nuk shfaq tyre sepse s'merren me atë punë. Ai mund të jetë një anvit shumë e mirë, mund të jetë një shitës shumë e mirë, mund të jetë një ekonomist shumë e mirë, kur vjen puna te veshja apo te arredimi i shtëpisë, dështon sepse s'është. Prandaj mirë është na dëgjojnë. Të marrin 2-3 element paktën këshillues që të themi ore prit se para se unë duhet ta shikoj një herë vetëm pasqyrë, nëse tualeti është ky me konture apo jo, nëse nëse më shkëlqejnë gurat dhe trupi nuk duhet më shkëlqej fytyra, duhet jetë mat, ose nëse fytyra më shkëlqejnë pjesa tjetër duhet jetë mat. Pra, të ketë ca raporte të tilla që mos bëhemi qesharak pastaj, domethënë përpiqemi ta mbivendosim dhe pastaj kjo del një gjë tepër. Kila të hyjmë prapë në shtëpinë tonë. Vëma e fëmijëve, kryesisht, ka një tendencë tjetër për ta zbukuruar, për t'i dhënë atë atmosferën e dur? Tashmë është bërë, po që pse natën e ndryimit të vitit ta kemi më të bukur akoma? Pa tjetër, edhe dhoma e fëmijëve, ashtu si çdo ambient tjetër, në shtëpi duhet të ndihet atmosfera edhe në ambiente të ndryshme, jo vetëm një cep apo një corner. Salloni kryesisht që jo vetëm në një vend. Në çdo ambient. Të ndryshoj të ndajmë fëmijët një nga çamoshe deri në çamoshe. Se unë kam çunin 9 vjeç e gjysmë, edhe aq se mund t'i jap ndonjë mendje, po prapë ai ka dot vetat. Po jam pastaj mbi këtë moshë që zorse mund t'ysh t'i japësh një mendje aty. Patjetër. Edhe vet mund t'i marrësh patjetër edhe çfarë ata dëshirojnë, po ka element dhe kanë dalë në treg edhe apo stafet dekorues që janë edhe për dhomat e fëmijëve. Bilesa dhe dhomë edhe pema e vitit të ri me ato lodrat apo stafet që varen dhe dekorohet. Ka aksesor plot që mund të përdoren, aplikohen edhe në ambientet e një dhome për fëmijë, sigurisht duke ju përshtatur profilit të tyre. Është e nevojshme si nga ana psikologjike, ashtu dhe nga ana estetike. Mendoj që do të sillte vetëm pozitivitet në këtë aspekt. Diçka për perdet, zakonisht është mirë kur i ndrojmë perdet, që të na gjej vit i ri me perde të reja. Nëse di këtë një lloj, nuk e di këtë. Anvisat e din, zonjat e shtëpisë e din shumë mirë që bëjnë ato punët që e tha dhe Ardi, e përmendi dhe Ardi, dhe për t'i dhënë një pamje të re. Një vendosin, për t'i dhënë një pamje të re. Një ndryshim. Vetëm sa për ato ditë ndoshta. Pse jo dhe element të tjerë të... Qo dhe i lidhë një fjongë? Qo dhe një fjongë, qo dhe një gjyshë, me buqet minimalist. Është mbarësi që të pastrohet garderoba. Në thënë qarë veshjet e vjetra, duan është mirë që të hidhen në
Faktë unë kështu e di, kështu që unë jam gati me zi po fresë tal taleroj. Është një pastrim. Unë do të thoja që jam shumë dakord për persona që duan dhe kanë mundësi që të regulojnë apo të ndryshojnë deri tek perdja. Perdet në këtë sezon vinë janë më të plota, sigurisht është sezoni i tillë me një kombinim të një perdje që mund të jetë pak më transparente, por edhe tek perdet, me që po flasim për pjesën e perdes që ka aksesorin sipër kornizën, aty mund të vendosim aksesor të bukur që janë dekorus, mjaft fin, mjaft fine, e theksoj. Ato që ngelin nga pema, kishe më raks të holë. Mund t'i marim apo stafat për t'i vendosur aty. Ka ca fjongo që mund t'jen vërtet lezeqme dhe mund t'varen 2-3 vetëm pak për t'i dhe një pamje, por gjithmonë që fse fokusohemi aty, do të bëjmë një farë raporti atë që po flasim të gjithë, të mos ngarkojmë gjithë pjesët e shpi. Sigurisht, me këndet e të tjerë. Mua do më përqente në momentin e hyrjes, në momentin që sa po hynë në shpi, gjithmonë është, jo vetëm për në shpi, për çdo ambient ku shkoj, pjesa e hyrjes është vërtet një nga elementet kryesorë. Është ai impakti i parë që t'i jep. Kështu që në momentin e hyrjes gjithmonë le t'i kushtojmë pak vëmendje, qoftë nëse kemi një, po themi një pasqyrë apo kemi një mobilje etazhiere aty, aty mund t'i japim pak fokus me një qiri apo që në momentin e parë ta ndiejmë atmosferën ku futëm. Kuptoj. Elda dhe diçka të fundit për meshkujt, se nuk e dham tendencën e tyre se si duhet të paraqitet. Jo, do flas për meshkujt, po dyshoj nëse do ma vënë veshin, sepse meshkujt shqiptar nuk paraguxojnë me veshje, janë klasik. Kështu që unë po jap një këshill që të letrim brenda kornizave. Sigurisht kjo varet edhe nga mosha. Jeansë, kombinimi blu jeansit, po blu jeansit klasik me këmisha të bardha, ngjitur mundësisht, po mundët, mbas trupit. Po ku nuk janë të shëndosh? Ja, do të jetë ndryshuar të t'ju dalin. Nëse kanë të bardhë, kusë janë të shëndosh? Prap këmishat e bardha, por jo pas trupit. Lërini pak më të lira. Meshkujt, kurse ata që pa tjetër edhe një gjaket të zezë klasike. Klasike, me jeansin klasike. Po, për që janë mes klasikes edhe diçka më të letë edhe më casual. Ndërko, për ata që guxojnë, do t'i sugjeroja shumë që të fillojnë edhe meshkujt shqiptarë, që unë shikoj pak si të vështirë, të përdorin ngjyrat forta për veshje, për t-shirte. Roza nuk është më tabu, duhet ta veshin edhe ata, ngjyrat blu, e gjelbër, bluja e lehtë, bluja elektrike, ngjyrat e forta, ngjyrat e forta, le të përdorin ngjyra, sepse meshkujt shqiptar edhe i gjelbërta, edhe i gjelbërta vërtet është. Edhe i gjelbërta. Jo, meshkujt shqiptar rrin aty tek ngjyrat e zeza, ndoshta po, unë nuk e di, kurse ka një presion shumë zonat. Unë për flokët vetëm një gjë do thoja, aman rritini flokët. Ndoshta mund të jetë edhe kjo një këshill, po kurse unë ngjarroj për flokët, do t'i këshilloja shumë që të fillojnë t'i presin me modele edhe meshkujt. Po për ne po them pra rritin flokët. Jo që të modele, t'i presin mirë pastaj, sepse kam vënë ndryshe nga pjesa tjetër e Europës, nëse femrat shqiptare e ndjekin modën, vishën bukur, janë të kujdesshme. Për meshkujt kam rezervat e mia, kështu që le të fillojnë edhe ata të shletojnë ndonjëherë gratë. Shpresojmë 2014 të kombinojnë edhe në çift. E bukur do të ishte që dhe një çift le të jetë i kombinuar midis njëri tjetrit. Me ngjyrat edhe me stilin ndoshta, mos jetë njëri sportiv, tjetri klasik. Janë kombinimet e dukshme. Gjithsesi ju falenderoj shumë për këshillat që na dhatë. Ju uroj gëzuar. Faleminderit ty. Një vit i mbar 2014 për të gjithë. Faleminderit të mbarë dhe gëzuar. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, shpresoj që kemi ardhur në ndihmë, le të themi, për disa këshilla, qoftë në arredimin e shtëpisë, qoftë në grimin, qoftë në veshin, që do të përdorni pikërisht për natën e ndryrimit të viteve, pse jo dhe ditët në vazhdim të 2014-s. Faleminderit, miru takofshim.